prova të shumta janë lënë. Këto kanë vajtur, kanë denoncuar që ka humbur babai, po ndërkohë nuk i kanë rënë telefonit të jatit asnjëherë. Shoftë edhe për të maskuar veprimin e tyre. Pra ti thua këto janë gafa që nëse do ta kishin paramenduar mirë, pa, nuk do t'i kishin bërë. Ngjarje, por mënyra, ne atë ditë jemi shokuar kur e kemi lexuar lajmin në fillim, ishte vrasjes, ato nuk kanë menduar fare se si do ta maskojnë divanin me të cilin ato kanë kryer vrasjen që është përdorur, ku ka qenë i shtrir i jati, nuk është se kanë përdorur në fshehje, e kanë ngjitur lart. Ato kanë pretenduar që do ja lënë vajzës për shkak të duke e maskuar që do ta fejonin jati, kishte një dëshirë për ta fejuar me zor, por kanë harruar faktin që në momentin që fillojnë hetimet, vajza do t'i nënshtrohej një testi për përdorimin e armës, sepse nuk mundet të akuzosh. Është testuar vajza apo është thyer gjatë? Është thyer gjatë. Do bëhet si procedurë. Unë mendoj që janë bërë procedura sepse ajo mund të thotë, por nëse vajza nuk di ta përdori armën fare, pastaj, kështu që bie alibia. Dëshmia